për një muaj këtu ushqyen më shumë se 3500 qytetarë. Në xhamin Bedrik Amberi në Prishtinë, për shumë ditë me radhë ushtruan iftare falas për besimtarët musliman. Ky organizim, sipas imamit Labinat Maliqi, është kthyer në traditë për çdo vit gjatë muajit të Ramazanit. Në xhamin ton kemi pas një gjallëri të veçantë, një shtim të aktiviteteve me një intensitet më të shtuar se sa në muajt e tjerë, si në aspektin humanitar, si në aspektin aktiviteteve të ndryshme, si që janë ato tashmë tradicionale ushtrimi i iftareve gjatë tërë muajit bekuar të Ramazanit, ku deri më tani kemi mbi 3500 agjerues që i kemi pasur në sofrën tonë të iftarit. Sofër kjo e cila ka qenë e hapur, por për parësi ju kemi dhenë zakonisht studenteve, duke pasur parasysh nevojën e tyre që t'ju lehtësohet ana ekonomike. Pasa ju kemi dhenë hapësirë disa familjeve me jetim dhe disa me nevoja të caktuara. E në këto sofra, iftar bëri edhe i pari i qeveris, kryeministri Albin Kurti. Imami i xhamis Bedrik Amberi në Prishtinë, Labinat Maliqi, tha se iftari me të nuk do të harrohet lehtë. Iftari cilin e organizuam me 17 prill, ku ishte iftuar kryeministri Albin Kurti, ambasadorët e Kuintit, ambasadorët e rajonit, një delegacion nga kampi ushtarak Film City në Prishtinë, si dhe shumë figura të ndryshme e besimtar të ndryshëm, jo vetëm nga Prishtina, por edhe nga qytetet e tjera. Ishte një iftar pak më i veçantë dhe pak më i madh se sa iftaret e zakonshme që i kemi bërë dhe po i bëjmë që nga fillimi i muajit bekuar deri më tani. Ishte një iftar i veçantë, na nderuan ata cilët e konfirmuan ftesën dhe vlerësojmë shumë, ishte një ditë e cila do të mbahet mend gjatë. Për këto iftare, përshtypjet e mirë ka pasur kryeministri, derisa Hoxh Maliqi tha se ai nuk ka hezituar t'i takoj besimtarët. Kryeministit Kurti i pëlqej shumë mënyra se si ne jemi të organizuar, si xhami edhe pse si shtëpi, por organizimin që kemi këtu, zbashku me besimtarët, me vullnetarët, me vullnet mirët e donatorët e ndryshëm e të shumët, kryeministri Kurti nuk heziton të takohet me besimtarët, qofshin ata musliman apo të tjerë. Kjo është ftesa jonë e parë që ju bë aty dhe qysh në ftesën e parë e konfirmoi pjesëmarrjen e tij, vizitën e tij. Prandaj ne besojmë që edhe në ftesat e radhës ai do të jetë me ne bashkë. E për organizimin e këtyre iftareve bashkuan forcat një numër i konsiderueshëm i vullnetarëve. Natyrisht shpërblimet në Ramazan ose veprat e mira që bëhen në Ramazan shpërblehen shumë fesh më shumë se sa ato që bëhen jashtë Ramazanit. E kjo i nxit njerëzit që edhe të kontribuojnë financiarisht në shtrimin e iftarëve, por i nxit edhe të tjerët, vullnet mirë, e vullnetarë të ndryshëm që të kontribuojnë fizikisht në organizimin e iftarëve. Pra kemi pasur edhe një numër të konsiderueshëm të rinjeve, cilët janë marrë me organizimin, me përgatitjet, me mirëpritjen dhe përsjelljen e musafirëve, që i kemi pasur në iftarët tona, pra është një numër minimum për 10 personave, që nga mosha 10 vjeç deri në moshën afër 40 vjeç, cilët i kemi pasur vullnetar, vazhdojmë t'i kemi dhe ata japin një përkushtim të madh, cili është shumë i vlerësueshëm dhe lutim Zotin që t'i shpërblej. E përveç iftareve, qytetarëve me kushte më të rënda ekonomike ju ofrua edhe syfyri. Atyre ankas u ajopi mëshimin edhe për syfyr. Dhe ata është diçka që edhe i ka emocionuar dhe u ka lehtësuar edhe gjendjen edhe ekonomike, por edhe shëndetësore për shkak se familje disa prej tyre nuk qëndrojnë mirë në aspektin shëndetësor dhe kanë vështirë që edhe të përgatisin ushqimin. Të gjitha iftaret që shtrohen për qytetarët në xhamin Bedrik Amberi mbulohen financiarisht nga vetë besimtarët musliman.